ca ori. Oh, yeah. Iuca fruzurota. O ce? Și nisit. Ta și iau nou ca nizorot. Și nisit. O ce? Unde e baba dimni? Aici gizre. Eu. O e morden pe Antarticit. Haide, haide tu ullën reshte, mi a dhon ka një dhërot, haide. Dilti, qënë kom, që të një, që të ty. Po të ta njësoni, ti e gjyshe. Haide me ka dhon një dhërot, haide të ty. Ti e gjyshe. Po, haide të ty edhe ti, mi a dhon gjyshi. Haide gjyshe. Por e fotën e ki, ti e gjyshe. Haide, që me lises mas pari një dhërot. Che mi dice? Fate me reshum qofta. Bravo! Bravo, mi dita! Hajde tash runit, ta ti e mbromaj. Hajde runit tash një dhurot. Qure runit dojni. Fate me reshum qofta. Bravo! Bravo, bravo! Bravo. Edhe tash ti bukuroshes më të mirë në bot. Fiona Meta! Bravo! Bravo! Yeah! Yeah! Ka di, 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 Motori! Fatemi buoni foto, dai. Mi foto a me faccia.